Natyrisht, programi është akoma në fazën e punës dhe të konsultimit, konsultimi i cili do të vazhdojë me qytetarët. Ta marrim të si bekim për të mirë. Por ka një dekoncentrim që nuk e bën dot qeveria. Ka diçka që nuk mund ta zgjidh shteti dhe nuk duhet ta zgjidh shteti në pikpamjen tonë si demokrat, si njerëz që besojmë tek liria e tregut, tek liria e mundësive. Dhe kjo ka të bëjë me specializimin e qyteteve dhe tregjeve rajonale në një aspekt veçantë. Sigurisht kjo kërkon nxitje shtetërore. Për shembull, ti përmend spitalet. Unë e di që në Shkodër ka patur një traditë të mjekësisë e cila në histori ka paraprirë dhe Tiranës. Po marr një deg okulistikën që nga shërbimi parësor e deri tek ndërhyrjet kirurgjikale. Çfarë pengon shtetin shqiptar që në vend që të shpenzojë 10 milion euro, 100 milion euro me koncesione korruptive, lek që u merren qytetarëve dhe nuk dihet se ku përfundojnë. Me skema që i kemi diskutuar, ju i dini të gjithë, me check-upin, me laboratorët, me këtë shpenzimin gjojat e sterilizimit, që janë vjedhjet pastrat, parave të shqiptarëve nuk sjellin asnjë leverdi, kanë shkatruar spitalet tona, në vend që të bëjmë këtë, dhe natyrisht kjo do të marrë fund. Gjëja parë që do të marrë fund do të jenë këto kontrata korruptive të koncesioneve. Ditën e parë këto do të anullohen, do të hetohen dhe përfituesit që kanë marrë këto para të shqiptarëve dhe i kanë futur në xhepat e tyre do t'ju shkojmë deri në fund ku do t'i kenë ato para, do t'ju konfiskojnë dhe t'i kthejnë prapë qytetarëve shqiptar. Ky është një angazhim që unë kam marrë publikisht. Ne kemi kthyer në një platformë, platformën antimafia për oligarkinë dhe kësaj do t'i shkojmë deri në fund. Por flasim për anën pozitive të kësaj. Ne mund të investojmë, fjala bie, që në Shkodër përmes investimeve në spitalin e Shkodrës, stazheve, si edhe specialistëve më të mirë nga gjithë Europa, të ndërtohet praktika më e mirë, fjala bie e okulistikës, duke përfshirë dhe kirurgjinë e syve. Po marr një deg, mund të jetë një deg tjetër. Dhe ta fusim në konkurrencë në këtë mënyrë me spitalin e Tiranës,